Ambasadori Hoxha ka bërë punë mirë, stafi i tij mbështetës ka bërë punë jashtëzakonisht mirë që për cilën unë i përshëndes. Sa i përket mbledhjes specifike, unë e përmenda, pra ishte një reagim mjaft i mirë i kryeministrit për vendimin tim. Ishte një reagim dinjitos, kurajoz, parimor në të njëjtën kohë, me cilën i dha, me këtë ndërhyrje, i dha një mbështetje Ukrainës, po më së pari mbrojti dinjitetin e Shqipërisë si vend të cilin ai e përfaqësonte në këtë forum mjaft të rëndësishëm të domethënë sigurisë në nivel botëror. Shtuni, po reagimet e diplomatëve. Nëse do të bëj koment, patjetër, ndjes, përfundoje. Se më ishte edhe pjesa tjetër që sa i përket Rusisë, domethënë dhe reagimi nga ana e tyre, domethënë për ambasadorin, po flas për Vasili Nebenzia, ai bëri zhurmusin, aq mund të bënte, kërkoi të sabotonte fjalimin e Zelenskit në Këshillin e Sigurimit, aq i mbeti që të bënte, domethënë që të merrej me protestat të natyrës procedurale se kush e kishte rendin e fjalës i pari. Dhe nuk u mor me esencën e asaj për cilin ishin mbledhur gjithë ata zyrtarë të lartë kush e di se sa shteteve për diskutuar. Pra që është në fund fundit dhunimi prej 600 ditës që është duke i bërë Rusia çdo gjëje, jo vetëm në lidhje me Ukrainën, pra ku flasim për sovranitetin dhe tërësinë territoriale të Ukrainës dhe njerëzit që është civilët e Ukrainës që është duke vrarë për ditë, por edhe shkeljet që bën në mënyrë të vazhdueshme të gjithë të drejtës ndërkombëtare, të kartës OKB-s, dhe domethënë i kanë mbetur vetëm që të merrin me hipokrizi dhe të ngrinte të bënte protesta në lidhje me rendin e fjalës së viktimës së saj, ndërkohë që këta janë xhelati. Po edhe këtu kemi arritur dhe tregoi thjesht Rusia me përfaqësuesit e vet se në çfarë gjendje është, që është një situatë mjaft e dënueshme dhe mendoj që Shqipëria bëri mjaft mirë me domethënë gjatë mbledhjes, po edhe gjatë gjithë kohës së që ka pasur ulse në Këshillin e Sigurimit. Po shtunë duke ndalur te komentet e diplomatëve amerikan. Nuk e di, miqve të tu, njohë shumë mirë diplomatisë, kolegëve të tu, por edhe medjeve aty në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka pasur vëmendje sjellja e Shqipërisë, sepse ne na duket sikur gjithë bota rrotullohet rreth Shqipërisë, dhe për ne ishte një moment ndonjëherë edhe krenaria ajo çfarë ndodhi përplasja, pavarësisht kush ishte ai që drejtonte mbledhjen, por ishte Shqipëria përball Rusisë. Pra, nuk e di, si është parë kjo qasje e Shqipërisë në atë mbledhje të pak ditë më parë. Shiko, bota nuk rrotullohet rreth Shqipërisë, por bota rrotullohet ose të paktën në atë moment ka pasur bota është rrotulluar rreth asaj tavolinës së madhe rrumbullake të Këshillit të Sigurimit dhe ka pasur jashtëzakonisht shumë vëmendje, gjithë mediat e kanë ndjekur, jo vetëm mediat, se media është vetëm dritarja, po them është ndjekur në mënyrë të vëmendshme në nivele mjaft larta për shkak edhe të rëndësisë që ka një forum i tillë, dhe duhet kuptojmë më së pari çfarë është Këshilli i Sigurimit dhe çfarë përfaqëson të kesh presidencën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, ë. Domethënë, Këshilli i Sigurimit është organi më i fuqishëm që ka OKB-ja, që është organizata në fund fundit më e rëndësishme në planin global, pra për ruajtjen e paqes dhe sigurisë. Është domethënë instrumenti kryesor i arkitekturës të rendit global që është ndërtuar pas luftës së dytë botërore. Dhe të kesh presidencën e instrumentit më të fuqishëm në nivel botëror për çështjet e paqes dhe sigurisë dhe marrëvajtjes së çështjeve të gjithë botës nuk është pak, kështu që normal që vëmendja do të jetë mbi ty. Dhe unë mendoj që sjellja ishte mjaft dinjitoze dhe prandaj unë u ndjeva krenar. Sepse nuk kishte aty në farë diferenci që ta shohësh Shqipërinë në dimensionin gjeografik si gjë e vogël, po u pa Shqipëria si një partner i besueshëm, dinjitoz, i cili një partner i cili mbron vlerat e Aleancës Transatlantike, plotësisht,
dhe në mënyrë, le të themi tash dinjitoze. Reagimet kanë qenë shumë të mira, të gjitha reagimet që unë kam parë, unë nuk kam parë në një reagim negativ, ndoshta ka qenë nga mediat ruse, po unë ato nuk i ndjek. Kështu që ishte një reagim end block, me fjalë në të gjithë nivelet, falënderues nga Ukraina dhe nga vendet e tjera dhe mbështetës. Kështu që mendoj që ishte një paraqitje mjaft dinjitoze dhe diçka shumë e mirë për reputacionin e Shqipërisë. Shtune, ti me drejtë the që një ke ndjekur në këto 20 muaj punën e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit dhe nuk e di, cili ka qenë momenti realisht më i mirë për diplomatinë shqiptare në këto 20 muaj? Cili ka qenë ngjarja ose reagimi ose veprimi më i mirë që ka bërë Shqipëria në presidencë? Apo le të themi të gjithë 20 muaj kanë qenë të mirë? Unë mund të them që pikërisht ishte ajo që po diskutonim, ajo mbledhje kishte vizibilitetin më të lartë dhe impaktin më të madh